Prishtina zyrtari informon bashkimin evropian se Serbia po shkel e 19 prilit, pas si po emëron kryetar të rinj për të ashtëqyturat struktura paralele në verit Kosovës, ministre për dialogu në qeverin Mustafaj, Dita Tahiri. I ka dërguar një letër zyrtarit bëhes Fernando Gentili, cili është angazhuar dhe më heret me bisedimet Prishtin Beograd, duke shperë shqecimin për emërimet e reja në komunën e shterpsës. Serbia po vion të mbaj strukturat paralele edhe në katër komuna veriore për të cilat qeveria Kosovës ka njoftuar në vazhdimësi BN, shkruan të hivin e letrën e saj. Shkryrë e strukturave paralele dhe kryimi bashkësi Serbe në veri, shpjese paktit e 19 prillit e, e dacish, në shkruar me zdy ishkry e ministrave Thaci e Dacic, në ndërmjetësimin e ish përfajsueses për politik të jashme këthri neshton. Zbatimi i kse marveshe në praktik konsiderojë si një nga prioritetet kryesore për dyja vëndet fëqinje, që ka do të cilë dhe avancim të tyre në proceset integruese për në bëhe.